lutemi për ato vajzat tonë në Shkodranë që u përfshin në një aksident të frikshëm para disa ditëve. Ato janë vajzat tonë. Janë vajzat e të afërmve tanë, e të miqve tanë, e të komshive tanë. Janë vajzat të këtij qyteti, e janë bija të këtij vendi, e të kësaj toke. E ne na dhemë po shohim se një vajzë e në moshë e larguat nga kjo botë në një mënyrë të tillë. Ne jemi dorëzu ka deri edhe e deri te Allah, kur të bëjmë mirë se të bëjmë. Ne lutemi Allah të azhajë, siç na kam thënë pejgamberi. Alihi sallallahu alaihi wasallam, ne kemi fundin e marr. Për ditë do të lut Allahu na na e bjerë fundin e marr. Se nuk i dihet jetës së dashur të mirë, nuk i dihet se ku u ndalon. Dhe nuk e dije se ku vjen Azraili alayhi salam për të marrë amanetin më nafshëm. Por se lutem me zemër që rinia e emrit të vetë ndjesohet drejt vlerave të besimit, e drejt vlerave të moralit, e drejt vlerave të jetës që ndërtohet në besimin dhe përkushtimin në rrugën e Allahut azza wa jalla. E ato vajza që janë larguar, Zoti mëshiroft. E ato që lëngojnë në shtratë dhe me sa mësova kanë shkutu dhe kanë kalu rrezikun e jetës, Allahu azza wa jalla i shpëtoftë dhe i kthehet sa më parë pranë të afërmve dhe të dashurve e familjarëve të tyre, shnoqë mirë. Për të rinisë një jetë të re dhe një mundësi të re që ja është marrë nga Zoti gjithësisht. Të dashur të mi, çdo ditë që hapim sytë, se nuk ka shkosh të kalu një aksident dhe në mundësi të ashtë një mundësi e re. Çdo ditë që hapim sytë, është një faqe e re, është një ditë e re, është një mundësi e re nga Zoti gjithësisht. Mos i quajmë dhëm. Mundësi që na jep krijuesi i gjithësisë për të afruar dhe për të lidhur me mallin e tij. E për të dashuruar pas mirësive dhe bekimeve të tij që na tërheqin ditë pas dite. E moment pas momenti drejt dashnisë së madhe, të cilën në fakt na e dhuron Zoti dhe beqatohemi prej saj dhe kapemi pas kësaj dashnie për shpëtuar në këtë botë të vërtetë. Çdo ditë të re që hapim sytë dhe jemi shumë e mirë, e kemi ushqimin e ditës sonë, e jemi në siguri, na ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam se kush i ka ato të trija, se të kishte krejt begatitë e botës, ta falenderojmë Allahun azza wa jalla, sa jemi këtë botë për mirësinë e jetës, si çdo Zoti gjithësisht. E të lutemi për rinin tonë që të arrujë Zoti azza wa jalla nga devijimi dhe shturja. E të lutemi Allah të azza wa jalla të arrujë me shoqërinë dhe individet e saj. Nga dehja, jo thjesht nga dehja banale, e të alkoholizuarve, por nga dehja pas miratimeve të kësaj bote, e nga dehja pas botës o zullumeve, e nga dehja pas miratimeve ma njëherë i përdorë, e shpesherë i përdorë shejtani për ta mashtru njeriu i ngratë, e të shkretë, i cili nuk e ka një gjuhë si që duke të firin e Zotit, ilë në shejtane dhe kumë aduhën, për të të iluhu adua. Shejtani është armiku i uaj, pra nda i konsideroje një armika, pra më shkoni pas tjere të shejtani për njësë. O djetë të rinë, o vajtë të rejë, mos i lëndoni prej të dujë, e mos i lëndoni